Leonard, si është parë në Turqi kjo vizit e Zotit Rama? Cilat kanë qenë reagimet, një të përmbledhur se? Turqia e sheh Shqipërinë, si vend si mik, pra si vend mik dhe halal. Dhe në këtë pikë, duke filluar nga këndvështrimi se si ata e shohin Shqipërinë, normalisht është pasqyruar në mediat turke, por duke qenë se ato edhe janë edhe në një proces zgjedhor të brendshëm, nuk është se ka patur një hapësirë, le të themi, shumë madhe, por sigurisht që është pasqyruar në shumicën e se ndimon do të Rama Erdogani në zgjedhje. Pavarësisht se shprehet her pas here, pra shprehet në përkrahje të drejtpërdrejtë dhe kjo për mendimin tim është dëmtim i marrëdhënieve dy palçe, pra të thuash që është ndërhyrje në punët e brendshme të një shteti tjetër, pra por normalisht urimi i pra një urimi thjesht nuk është se ka të bëjë, por mbështetja e hapur besoj që mund të jetë pra dëmton këndvështrimin tim sepse çdo vend përgjigjet vetë për pjesën e brendshme le të themi politikës dhe nuk janë të mira këto ndërhyrje të herpasueshme, por sigurisht që ka ndërmjet dy udhëheqësve ka një marrëdhënie shumë të mirë ndoshta dhe personale dhe për këtë arsye